E mon skenarin, për shembull, tekstin e këngës nuk e bën, nuk e bën bre veç me bë pa lidhje, kur të bë tar qeth trupin, un kerr me këngë kanjëherë po jam me djalin Elshen, je që qerr djali, guma dal për jashtë herë qethen guma. Pasha Zoti po, se e kënon me shpirt, edhe kjo çashtu. A ne që tu na kish bë 5 euro biletën. Pse? 3 euro për vete, 2 për zëg. Oh, këta më dhimen këta trajnera. Unë nëse je resh kisha me këqyrë futboll, atëherë liga ka lushin që është në përara. E ka një refero pasha Zotin e nalë ke kerrin që aty djali i vetë. Kur kerrin 90 minuta nuk i shuke. Se kush ka guzuar këtu një herë me ta përfundu e lojnë në stadium? Hypken kerr e shteken pare fër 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 e kësot munësh. Se të kanë rreth kanë shkuq. A çashtu? Si më konë këtu? Nëse ku je kon? Jashtë. E tash ku je ti? Me ku po qëndron dhe me kanë ku je? Fol, fol, ti veç fol besë, unë jam gentleman. Fol. As ke, as ke këtu kur i thash ka ko... Po shërdhëf, shtë unë s'kam tjera punë, veç marrë me ju ngu juve 3 orë, s'ka po fol këtë. Po është familjen. Edhe janë me të kallzuar. Pa veç në pika shkurta për shembull si në ekip, çka po bën ju për Kosovën, po më a jeni në offside, a jeni diçka ma ma kryesor dikun. Ë Naut. Ha? A ka talenta, a që ka talenta Sabria tha fare në offside, ai tjetri në out, që aty dikun. A ka talenta Kosova, a mendon? Po ka që, për shembull, kjo dëshmon se ti është një spirë e vërtetë. Keni koncepcion të mirë. Edhe Po ta hazam, po pasha Zoti do këngëtar, asi këngëtar që se më ka. Po. Do futbollera që na kanë ikë jashtë, me mujt mi pru, mi pru jo në Kosovë, sa s'ves du mi pru, se qa me hangër këty, kur që hiq, po të kallzoj drejt. Po, a din kur të luajnë për Kosovën, a na vin ajo? A vjen ai Po, kanë drejt, kanë drejt. Po, kanë drejt, po s'po vin, po se s'ki qa i pagun. Jo, po si jem pranum në UEFA o në FIFA. Valloj, po të kallzoj drejt, unë edhe bile edhe najt s'po kam qef as më na pranua, se s'ki me kanë shkon. A, po të kemi, kesh me thonë, a gjitha bre? Jo, po ti the mirë. Po në po se unë e kisha ndërpre një herë për një herë futbollin. Veç kisha shti teori, teori. Mu mësu që është humbja, mu mësu që fitoria. O, ma gorë, që po bën? Është më shkëbir se që o tjerë, më djallë jam, a jerë, ma ke po qishën. A? A jerë, më qumë nonën. Qumë me nonën, a je mirë? Shaki, bre, shaki, non, shaki. A je mirë? Mirë, më jam shaki, qobo. O dje u çu jerëm e u shku i ka ba kahrën për mund të natën, pa të se të sin kon, të natën të nresh certifikatat lindjes. Tek mëngjes orë, që ki, që me kjo sak? Po na tash fushata e ka nis. Që ka lidhje me fushata që të thonë? Po na vnojnë gjumë këta politikanët bile për marrë jastakin, ku do që të jam bile merr gjumë. O magor, o magor, a di mre kush këtë politikani mos ja kthe fjalën ta hung dreqi një sa fiton, a di qa, a di mre qa mund, qa vësnika imi, a di mre, a di mre qa mund. Nuk o keq. A di mre qa mundet me na bo, a di qa mundet me na bo që e kena shpin qyqe na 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 ndër të shpina që ndejnë ra, ta i vesh del edhe i shku në rahat kështë me qepe. Mos e po bë magor. Qa ka me na bojnë almazi se këta tjerë që na kanë bo dhe qëtash? Jo, se kjo është i ri ka studiu jashtë, veç na bërë konviktit ka mësue. Po ka... Po budall, ha. Po pas studiu jashtë kështë po vi, ka ka mërdhenj. Po budall, ai o zot të dëvraf, tha që unë ta fitov që ky, që qa po të them, të bëv kryetar Prishtine që ky. Për 3 ditë, që qa po të them Prishtina ka me ndryshue. A që ashtu besnik? Tri, shumë. Ha? Pak në ashta. Po, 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 ka ndryshue. Me nis për 3 ditë ndryshim. Ha, kanune. A po thu që ka me fitu besnik, ja? Valloj 3 milion për qind, po të ka. Ani pja që Isës që t'ja sak? Ha? Isës. S'ka ngaj me flajt, jo pse, po të rënaj, ka shpia, ai kryeministër. Shkaj. Po, shka? Po, kryeministër. E, qa, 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 shtu thash se bot... Ku me laki tjetrin? Ha? Ku me laki tjetrin? Dy, tash e kam bo me dy kartela, a din, telefoni dhe me dy kryeministra. E, qëndrojmë bashtu. Zoti Besnik, në një emision nuk është të thënë për të thënë e për të dhënë të gjitha shumë faleminderit që ishe me ne. Knaqësi. Miru pafshim natën e mirë, faleminderit. Zanfina, faleminderit. E faleminderit shumë. Ishte knaqësi Sabriano. Faleminderit. Se mon skenarin për shembull tekstin e këngës nuk e bën, nuk e bën bre veç me bë pa lidhje, kur të bë tar qeth trupin, un kerr me këngë kanjëherë po jam me djalin Elshen, je që qerr djali, guma dal për jashtë herë qethen guma. Pasha Zoti po, se e kënon me shpirt, edhe kjo çashtu. A ne që tu na kish bë 5 euro biletën. Pse? 3 euro për vete, 2 për zëg. Oh, këta më dhimen këta trajnera. Unë nëse je resh kisha me këqyrë futboll, atëherë liga ka lushin që është në përara. E ka një refero pasha Zotin e nalë ke kerrin që aty djali i vetë. Kur kerrin 90 minuta nuk i shuke. Se kush ka guzuar këtu një herë me ta përfundu e lojnë në stadium? Hypken kerr e shteken pare fër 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 e kësot munësh. Se të kanë rreth kanë shkuq. A çashtu? Si më konë këtu? Nëse ku je kon? Jashtë. E tash ku je ti? Me ku po qëndron dhe me kanë ku je? Fol, fol, ti veç fol besë unë jam gentleman. Pel, a s'ke këtu kur i thash ka kom... Po shërdhëf, shtë në s'kam tjera punë, veç marrë me ju ngu juve tri orë, s'ka për punë këtë. Posh familjen. Edhe janë me të kallzuar. Pa veç në pika shkurta për shembull si në ekip, çka po bën ju për Kosovën, pa më në, a jeni në offside, a jeni diçka ma, ma kryesor dikun? Në out. Ha? A ka talenta, a që ka talenta Sabria tha pare në offside, ai tjetri në out, që aty dikun? A ka talenta Kosova, a mendon? Po ka që, për shembull, kjo dëshmon se ti është një spirë e vërtetë. Keni konstitucion të mirë. Edhe Po ta hazam, po pasha zoti do këngëtar, asi këngëtar që se më ka. Po. Do futbollera që na kanë ikë jashtë, me mujt mi pru, mi pru jo në Kosovë, sa s'ves du mi pru, se që me hangër këty, kur që hiq, po të kallzoj drejt. Po, a din kur të luajnë për Kosovën, a na vin ajo? A vjen ai Po, kanë drejt, kanë drejt. Po kanë drejt, po s'po vin. Po s'po vin. Se s'ki pagun. Jo, po si jem pranum në UEFA dhe në FIFA. Valloj, po të kallzoj drejt, unë edhe bile edhe naj ditë s'po kam qef as me na pranua, se s'ki me kanë shkon. A, po të kesh me thonë, a gjitha Jo, po ti the mirë. Po në po se unë e kisha ndërpre një herë për një herë futbollin. Veç kisha shti teori, teori. Mu mësu që është humbja, mu mësu që fitoria. O, ma gorë, që po bën? Është më shkëmbir se që tjerë, më djallë jam, a jerë, ma ke po qishën. A? A jerë, më qumë nonën. Qumë me nonën, a je mirë? I vë shaki i nonë, shaki. A je mirë? Mirë më jam shaki qobo. O, dje u qu jerëm, e o shkuj ka bo kahrën për mund të natën, pa të se të sin konë, të natën të nërësh certifikatat lindjes. Tek më ngjesor, që, që me kjo sak? Po e tash fushata e ka nisë. Çka ka lidhje me fushata që të thonë? Po na vnojnë gjumë këta politikat bile për marrë jastakin, ku do që t'jam bile merë gjumë. O magor, o magor, a di mre kush këtë politikani mos ja kthe fjalën ta hong dreqi një sa fiton, a di ça, a di mre ça mun, ça vësnik a imi, a di mre, a di mre ça mun. Nuk o keq. A di mre ça mundet me na bo, a di ça mundet me na bo që e kena shpinë qyqe, na, na, na ndër të shpinë, na që ndejnë ra, ta i vesh del edhe i shku në rahat kështë me qepe. Mos e po bë magor. Qa ka me na bojnë almazi se këta tjerë që na kanë bo dhe qëtash? Jo, se kjo është i ri ka studiu jashtë, veç na bërë konviktit ka mësue. Po ka... Po budall, ha. Po pas studiu jashtë kështë po vi, ka ka mërdhenj. Po budall, ai zo, zot të dëvraf, tha që unë ta fitov që kë, që qa po thëm, të bëv kryetar Prishtine që kë. Për tri ditë, që qa po thëm Prishtina ka me ndryshue. A që ashtu besnik? Tri, shumë. Ha? Pak në ashta. Po, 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 ka ndryshue. Me nisë për tri ditë ndryshim. Ha, kanune. A po thu që ka me fitu besnik ja? Valloj 3 milion për qind, po të ka. Ani pja që Isës që t'ja sak? Ha? Isës. S'ka ngaj me flajt, jo pse, po të rënaj, ka shpia, ai kryeministër, shkaj. Po, shka? Po, kryeministër. E, qa, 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 ashtu thash se bot. Ku me laki tjetrin? Ha? Ku me laki tjetrin? Dy, tash e kam bo me dy kartela, a din, telefoni dhe me dy kryeministra. E, qëndrojmë bashtu. Zoti Besnik, në një emision nuk është të thënë për të thënë e për të dhënë të gjitha shumë faleminderit që ishe me ne. Kënaqësi. Miru pafshim natën e mirë, faleminderit. Zanfina, faleminderit. E faleminderit shumë. Ishte kënaqësi Sabriano. Faleminderit. Të mon skenarin për shembull tekstin e këngës nuk e bën, nuk e bën bre veç me bë pa lidhje, kur të bëtar që trupin, un kerr me këngë kanë po jam me djalin Elshen, je që rrë të djali, guma dal për jashtë herë qethën guma. Po sa zoti po, se e kënën me shpirt, edhe kjo që ashtu. A ne që tu na kish bë 5 euro biletën. Pse? 3 euro për vete, 2 për zëg. oh, këta më dhime, këta trajnera. Unë si e resh kesha me këqyrë futbol, atëhere liga ka lushin që është në për ara. E ka një refero pasha zotin e nalë ke kerrin që aty djali i vetë. Kur kerrin 90 minuta nuk i shuke. Se kush ka guzue këtu një herë me ta përfundu e lojnë në stadium? Hypken kerr e shtiken pare fër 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 e kësot munësh. Se të kanë rreth, kanë shkuq. A që ashtu? Si më konë këtu? Nese, ku je konë? Jashtë. E tash ku je ti? Me ku po qëndron dhe me kanë ku je? Kështu. Fol, fol, ti veç fol, besë unë jem gentleman. Fol. A s'ke, a s'ke këtu kur i thash ka kom... Po shërdhëf, shtë në s'kam tjera punë, veç marrë me ju ngu juve tri orë, s'ka për punë këtë. Posh familjen. Edhe janë me të kallzuar. Pa veç në pika shkurta për shembull si në ekip, çka po bën ju për Kosovën, pa më në, a jeni në offside, a jeni diçka ma, ma kryesor dikun? Në out. Ha? A ka talent, a Ai që ka talent Sabria tha pare në offside, ai tjetri në out, që aty dikun.